Ne-socialistët e kemi edhe në programin e partisë idenë që kompromisi është një kulturë social-demokracisë. Mirë po, herë pas herë në Shqipëri ndiqet një politikë konfliktuale, një politikë rrugë, e cila nuk preston, nuk hap pistat e një konkurimi demokratik të politikave, të programeve apo të alternativave, por hap rrugën e konkurimit të britmave, çka nuk është normale dhe sjell ato turbullira dhe perturbacione të cilat i vuajnë në fund fundit shqiptarët dhe jo vetë politikanët që i sjellin këto lloj politikash. Atëherë çfarë duhet të bëjmë ne shqiptarët për të bërë hapa më të fuqishëm dhe më të sakt dhe më efektiv drejt Europës? Këtu në këtë rast do të citoja një gjerman, por jo politikan, do të citoja shkencëtarin e famshëm gjerman Einstein, i cili ka thënë që ne mund të zgjidhim problemet atëherë kur të ndryshojmë mentalitetet që i kanë pjellur këto probleme. Dhe pikrisht këtu është e domosdoshme që ne shqiptarët në politikë në veçanti të shembim muret e vogla që kanë mbetur në mentalitetet tona. Pra shembja e murit të Berlinit ka sjellur dhe duhet të sjellë shembjen e mureve që janë ngritur në kokat tona. Pra është një betejë e cila zhvillohet në mendjen, në mentalitetin dhe mbindjet e çdo shqiptari për të çembur pikrisht këto mure të vogla që e pengojnë hapin e shoqërisë drejt Evropës së Bashkuar. Është paqe domosdoshme që të ketë stabilitet. Dhe stabiliteti vjen jo me ndryshimet her pasershme, por me një bazë më solide për qeverisje. Shoqëria jonë, si të është pret, publiku i në pret, që ta ndjej veten më të sigurt, më të qetë në punën e tij, ta ndjej veten se ka në krye një ekip që di t'i administroj punët e shtetit.